Nisht Prismës. Protesta që bëhet për ngjarjen me atë djalin i cili sigurisht është një fatkeqësi e jashtëzakonshme që vdes në spital ose nga duart e policisë ose gjatë vrapimit ose gjatë ku diun konsumimit të lëndëve ose gjatë rrahjes, nuk e di, janë shumë pjesë të dyshueshme. Po një diçka është e pa dyshueshme. Protesta që bën Sali Berisha për të gjithmonë sfokon, sfumon, largon në një farë mënyre të drejtën dhe të vërtetën nga shikimi i gjithë shqiptarëve. Në momentin që futet Sali Berisha, ajo kaos humbet vëllimin e saj, humbet vrullin e saj, humbet si të them tash, ndërgjegjen e saj, humbet gjithçka. Në momentin që futet Sali Berisha, çdo kaos e drejt shkatërrohet në thelbin e saj. Dhe pse ndodh kjo? Kjo nuk ndodh sepse janë mediat e blera nga Edi Rama, janë njerëzit e blerë nga Edi Rama, nga konkubinati i tij. Nuk ndodh për kësaj. Ndodh nga urrejtja që kanë për Sali Berishën. Pjesa e madhe e shoqërisë ka kuptuar që çdo kaos i kap në dorë Sali Berisha shkon në drejtimin e gabuar, shkon në drejtimin e mos përfilljes më të kauzës vetë, po shfrytëzimit saj për kauzën e vërtet Sali Berishës, mbrojtjes që ka ndaj të këqijave që ka bërë dhe ndaj non gratas së Shteteve Bashkuara të Amerikës. Edhe ky është problemi i madh. Partia Demokratike sa të ketë njeriu e kauzave që quhet Sali Berisha, nuk do të ketë kauzë. Çdo lloj kauze që do të çohet, do të ndiqet nga Sali Berisha është destinuar të shkatërrohet edhe kur është kauza më e drejtë e botës. Pse? Sepse Sali Berisha është njeriu më i padrejt i botës si individ shqiptar, si politikan shqiptar, si një ish komunist, si komunist në ditë të sotme, si një njeri president, ish president, kryeminister, ish presidentit, i kryeministri i Shqipërisë i cili ka bërë 1001 marrëzira deri në vdekje njerëz, deri në hedhje të fshatrave në erë, 97-ën, vrasje në bulevard, korrupsion i gjithanshëm, shkatrim i strukturës demokratike, shkatrim i zgjedhjeve të lira, shkatrim i statuteve të partisë, shkatrim i demokracisë brendshme në çdo lloj partie shqiptare. Partitë e sotme shqiptare janë imitim kanibalesk i pështirë i Partisë Demokratike, përfshi dhe Partinë Socialiste. Vetë Edi Rama është kauz e Sali Berishës. Në qoftë se nuk do të ishte Sali Berisha, nuk do të pranohesh Edi Rama të ishte kryetar i Partisë Socialiste. Po pse ishte Sali Berisha u pranua ai? Në këtë drejtim nuk ka gjë më të keqe se sa kauzat e Sali Berishës, të cilat jo vetëm dështojnë, po kthehen në antivlera të vërteta të demokracisë. Kaq, nuk ka asgjë më tepër se sa kaq.